Po ju them që Ditmir Gushati hyni në histori kombëtare pozitivisht, sepse mbrojti kufit e Kosovës. Jo, Ditmir, jo. Okay. Kam, tani, po ju tregoj nga mediat e kam, një gazetar. Zonjë, faleminderit. Tani ka një problem, se zonja tha që nuk merrem me emrat përveçëm, po merrem me çështjet dhe ndërkohë është parë vetëm me Edi Ramën, me Mogherinin, me Hashim Thaçin dhe me Ramush Radinajn. Okej, okay, sepse ja, jo, janë të pashmangshëm. Me idet, Alfred, kundër ndryshimit kufive, idet e rezikshme, e dyta, barci duhet mu thonë kush ishin. E dyta, apo ti po donë me imshe barcit e ideve të rezikshme. E dyta, je, nuk kemi asgjë për të fshehur ne të dy, paktën. Ja, po, idet e kanë edhe barcit. Okej. Okay, a donë me ti përsërit E dyta, ka një problem të madh, jo vetëm me ju, në përgjithësi si kulturë, qasje të debatit politik në lidhje me këtë çështje, e cila automatikisht përkthehet si një luftë e brendshme politike palësh dhe rreshtimesh, kush është pro Ramushit, jo, Radinajt, kush është pro Hashim Thaçit ose kundër? Ti e të fol me mua, jam protagonistja e bisedimeve Kosovë-Serbia. Edi ju kam përcjell me shumë sukses. Jo, Alfred, dhe me shumë vëmendje. Si mi tu fol këtu kush është kryeministër? Unë po ta them, Alfred. E dyta. 7 vjet vetëm nuk jam lavdu, përndryshe kam bllokuar çdo tendencë për prekje kufishe territoresh. Pra, kur doni kjo lojë e rrezikshme, e kundërshtova për t'ju dëshmu gjithë juve shqiptarëve që okej, okay, mbahet mendaj që e zgjidh gjithsesi. E dyta po ta them, Alfred, edhe ty edhe të gjithëve. S'ka kush shqiptar që mundet me i prek kufit e Kosovës. Po sigurisht, shqiptarët që nuk e lejojnë. Po sigurisht, edhe unë bashkë me ju do shkojmë atje dhe nuk do të lejojmë kur prekjen e kufive të Kosovës në asnjë mënyrë dhe pas një arsye. Po në vend ngjarje. Po në vend ngjarje. Vetëm një gjë që ta mbyll, tezën. Aq e vërtetë është kjo që e gjithë ky debat që është bërë këtë periudhë në lidhje me çështjen e marrëveshjes së mundshme dhe bisedimeve mes Prishtinës dhe Beogradit, mes Kosovës dhe Serbisë, sa që kjo ka ndikuar në ripozicionimin e palëve politike për luftë të brendshme brenda Kosovës dhe efekti i kësaj është fakti jo, nuk është e vërtetë për Shqipërinë. Dhe këtë do të them. Kjo mund të ketë ndikuar në Kosovë, por nuk është e vërtetë për Shqipërinë, që kundërshtoj pak dhe atë që tha Eni, sepse e pam dhe sot, për shkak edhe të pozicionit dhe të vendimit të marrë nga qeveria e zotit Haradinaj për 100% e tarifave për mallat serbe, sot zoti Haradinaj ishte në Berlin dhe shkoi dhe e ripozicionoi pozicionin e tij politik duke treguar që u forcua nga kjo debat dhe nga kjo lojë politike. Ndërkohë që nga Tirana ishte vetëm kryeministri Edi Rama dhe Ilir Meta nuk ishte, pavarësisht se atje ishin edhe presidentët e vendeve tjera, ndërsa Ilir Meta jo. Kështu që nuk ndikon fare tek Shqipëria kjo gjë. Alfred, shiko, Eni, a mund të flasë ajo? Po, zonë të jiri. Alfred, shiko, historikisht, ne, vense me shiku problemet tona edhe mangësit tona në mënyrë të drejtë për drejtë, dhe me pas mendim kritik ndaj tyre, po befasohem, kemi hyrë shekullin 21 e endes, po bojmë balë me vu gishtin mangësive dhe problemeve që vinë nga liderët ta. Po si është e mundur, more, kjo mbrojtje krejt e verbët nga ana jute edhe Albanit. Jo. Ka dalni? Kjo tregon, pra, që ju jeni një anshme në këtë histori. Jo. Dhe ju jeni involvuar në çështjet e politikës brendshme. Unë jam protagoniste, pra, ndaj po flasë kash me kompetencë. Jo, se... Me nuk pa e për keqë, pa e për shumë. Jo, shumë, e rëmbeve, zonja Tahiri. Shiko, juve Rama o mësu, me o vëllgojen, edhe ju tash një ma, kush lirë o të tjetë. Dijo, vazhdo fol për ato që di, jo për ato që nuk di. Tani, por unë nga dora e para. Vazhdo, po pikërish, prandaj po të them. Dora e para. Fol për ato që di. Dora e para. Tani, ajo që dua të pyes, duke me gjithë respektin e madh që kam për juve si 7 vjetë që keni qenë krye negociatore. Jo, keni krijuar 30 vjet, Aldan, se 30 vjet po luftoni. 137 vjet. 137 vjet. 30 vjet, Alban, po ti rije, nuk po mbin. Edhe, jo, para luftës edhe gjatë luftës. Tani,
Pyetja ime është e thjeshtë. Ju përballë atyre kur keni negociuar, gjithkohës i keni treguar se si e keni lënë me gjak Kosovën, apo keni krijuar ndonjë ide gjatë kësaj kohe, se cili është ai opsion që do ju nxjerrë Kosovën, por natyrisht edhe Serbinë, se fatkeqësisht nuk i ikni dot vetëm tavolinës pa u bindë dhe Serbia që duhet ikni nga kjo tavolinë dhe ti mbyllni historitë. A e ke menduar ndonjëherë se cili është ai opsion? Dhe sot që jeni kaq e gëzuar për një opsion të ram dhe shumë mirë bëni që jeni e gëzuar për atë opsion, a keni ndonjë ide se cili është ai opsion që i vyen Kosovës, por që i detyron dhe serbët ta njohin Kosovën? Mund ta thuash këtë? Patjetër. Faleminderit. Gjatë viteve që unë kam udhëquar, janë bërë 33 marrëveshje dhe shumica janë zbatuar, përfshir pra ato që i thash, kufiri e zhvur mes Kosovës dhe Serbisë, është integru veriu në drejtësi, polici, dogana e të tjera fusha. Zonjë, nga gjitha këto... Më pyte që kemi bërë, më falë falë, nuk pyta që farë keni bërë, nuk pyta që farë keni bërë. Kjo punë është punën pambaruar, jo 33, po edhe 133, me qënë se i ke qef numrat e mdhenjë, marveshje të keni bërë. Ajo që po pyes është për këtë punë të pambaruar, e cila duket si kur ka mbetur aty ku ka nisur historia. Dhe fatkejsisht edhe pas vendimit të gjukatës nërgontare në lidhje me pavarësin e Kosovës që i quajti të drejt shpaljen e pavarësis dhe i dhatë drejt legjitimi Kosovës, u përkejsua situata në Kosovë dhe e pozicioni Kosovës për shkak të aksionit sërbë. A mund të më thoni juve se çfarë opcioni keni ju? Ju personalisht dhe të i gjithë grupi juaj që jeni të gëzuar, cili është opcioni që e nxjerr Kosovën nga kjo histori? Nuk jenë gjendje me pa, diçka. Nuk jenë gjendje me pa, që ngutja e këtyre tre liderve. Po lëre ngutjen, më cili është opcioni juaj, po ju pyes më i zonë. Po më të gjo njerë, pas taj do të flasë edhe për opcionin. Vetëm mos bëthua jam, apo si jam gjendje unë me pa. Ju lutem, tregoni juve çfarë shikoni. Po a ke durim me ndëgju? Po pa tjetër, por vetëm ju lutem mos e personalizoni, mos më thoni që nuk jam unë gjendje me pa. Se çfarë jam unë gjendje me pa, ta tregoj. Ama më tregoni ju se çfarë shikoni. Ju lutem. A jenë gjendje me ndëgju? Pa tjetër, shumë, ma dje. Këtu kanë qenë agenda personale të këtyre tre liderve, se cili pati nevojat e veta dhe nemën të protagonizmit këtu u damtu Kosova dhe kombi shqiptarë.